Është normale thirrja e zotit Berisha si ju duket apo është një tjetër provokim siç e ka konsideruar zoti Lela? Po tani unë që kam pas ndjekur shumë nga afër policinë e shtetit edhe kronikën në përgjithësi, është procedurë normale. Normalisht të gjithë kushdo e di shumë mirë që na dëgjon, që ka i ka ndodhur në jetë një incident, një sherr, një goditje për çfarë do lloj arsye, në çfarë do lloj pozicioni që ti do jap variantin e vet, domethënë të situatës. Dhe kjo nuk është e kjo përsëri në një gjë e jashtëzakonshme, është procedurale. Tani, zoti Berisha ka të drejtën e vet të mos shkojë. Kjo është e vërtet, do më thëtë pavarësisht pasaj nga ngjyrimet politike që i jepen, është provokim, pas është provokim, ka të drejtën e vetë të mos shkojë, sepse ai faktikisht nuk ka bërë denoncim. Madje bëri thirrje që të lirojnë fatkeqin më njëherë pas incidentit. Kështu që në këtë kuptim, të dyja palët ata e tërhesin, kurse hetimin policia, prokuroria, normalisht, ai është ish kryeministër, ish president, aktualisht është deputet, është në krye të një force politike, dhe në këtë kuptim, ata janë të detyruar të sensibiliteti i lartë publik, politik, si ngjarje i ka gjitha brenda, ngjarje shumë e rëndë, shumë e turshme, dhe ata janë të detyruar të ta hetojnë dhe duhet ta hetojnë deri në fund, pavarësisht se shkon apo nuk shkon të jap dëshminë e vet Berisha, domethënë për aq se ne pam edhe policia e ka parë live që Berisha ishte duke ecur dhe u sulmua. Kaq e thjesht është për mendimin tim. Pastaj gjithë politizimet dhe çfarë ndodh janë pjesë që jemi mësuar 32 vjet e tek sa klase politike.